Po si në fjate mija, unë së për i premtaj, njësë dikush me ma të cakat dhe më në hoqë, të i tha le këta, unë e hupa këta. Unë mos hadin të une. Së unë së për thamë, Allahu për thotë amon, i rëzuku min hajthu la i hëktesim. Allahu për thotë, e furnizaj për ka menja sa merë heqë, gjithashtu nga sebepet e shtrimit, furnizimit, e poflasin për shkacet dhe pasojen. Apo, e kemi ma shambull të furnizimit është, aja që Kur'ani thotë, takua. Takua është me kërku furnizimit tash që takua është tim veti. Tash këtë definicion që kom ja japon tash takuas vlen vetëm për këtë shembull. Mosu e hoj atë që thon kështu. Atje ku kum thon që kështu jet. Jo këtu e ka këtë kuptim. Çka takua ku flet njëri për furnizimin? I bjen me kërku rrezikun e vet mbrana territorit të lejuar atë. Ç'kjo takua? Këtu e ka vendos Allah. Vjendit e vija e shela atje një mull, apo? Po të marrë që jash vije që ka më s'ka patën. Po shtohet, Allah po të nuk shtohet. Shtohet që ka më rëna vijes atën. E kuptove? Allah Gjellora thot, wa men jet te killa, je gjallihu më khrëgja, wa jërzuk hu min hajthu, la jahtesib. Allah thot, aj që mrena vijave kërkan funizimin. Mrena të lejuarës, nuk deli ashtë. Mrena vijave. Allahu Gjallahu la thot, i bën rrugdalje, Allahu Gjallahu këti njëri, e gjallu më khërëgja, i bën rrugdalje, i qelë pun, i qelë pun, në të parane i adetin i vikë të, edhe po të ofrën dikush pun, jashtë avis, kësh po tash, qysh me lonë këtë pun, apo, Allahu po të leje se kam e thirë për ma spinës atje, dikur një rrugë të të kumë qelë, apë, mërëna vijë, sa të leje, apo, prandaj mrena vija dhe thë, një gjallu më khrëgja, i bërë rrugdale, o e rëzuku hu min hajthu la jahtesib. Edhe e funizën Allah Gjellewala, prej ka nuk jam mërë mendja, nuk jam mërë mendja fare. Wallahi qëra dhe. Një njëri i rëndëm dunja, në autoritet, me ndikim, me të thonë që kështët, që si garanëse, ani bajagish e matë mi aprisha dhe. Apo, nukush me thonë i pasanik i madhë, miliarder, me thonë qëra, mos dil jashtë qytetit të dhënë, qëtu veç puna. Veç qëtu puna, mos ki gala dhënë. Unë e tani kejtë qka ti, ta mërën qëku, unë të kompenzajem tënë. A del? Zdel e Allah, zdel. Pse veç të ka honi njëri, mos dil, nuk mos dil, atë. E Allah, kërët, mos dil se t'jepi, hamen dhe mjëtën. Po mirë është i përdu, po sa zbën pa kështu, gjithë bën, atë. Se gjithë Kurani është i sakt, gjithë pa haram bën, atë. Nuk ban kur jemi dopt, nuk ban kur e kemi të dopt besimin, nuk ban kur nuk dim çka janë shkaqet, çata nuk ban. Ama kur dim çka janë shkaqet reale për furnizim, gjithë ban. Gjithë ban. Gjithë ka bu, gjithë ka më bu, edhe gjithë din kiamet, çështë ka më kon. Kse Allahu ka thonë, këto si janë fjalët e mia. Unë s'po i premtoj njerëz dikush me marr çka dim unë hoq, ti tha le këto unë hupa këto. Unë mos hadin të unë. Unë s'po thon, Allahu po thotë apo. Irzuku min haythu la yahtasib. Allahu po thot e furnizoj pe ka mënia sa merr hiç. Nuk po thot për shembull të furnizoj me çatlloj ose më thon të furnizoj nesër. E ti as më as kemë ta marr. E ti e din këtë punë apo? E ke provuar apo? Po ndoshta ke harru, kujtohu më se e din. Qysh të kar, kare, ka se ke marr mënia apo? Prandaj Allahu xhallahu po thot kjo është shkak pi shkaqe të rëndësishme. Ruju pe kufive. Mos dil jashtë apo? Çaq mos shiko për të vijave, s'është interesant për të vijave. Këto vija i ka vizatuar, Allahu xhallahu ala. Loja është interesant brenda vijave aftën. Po, jashtë vijave, s'është ajo më pjesë. Nëse për shkak të pa edhe sot lojat e ndryshme, për shembull në futboll, po, pi jashtë vijës me dhon gol, anjet, ja ja, duhet piktuar, çka interesant apo? E çu sot shpërblesh apo? Gjithë një, që shto po. Edhe ajë që i fitën mrena vijave, që kjo është interesant, që shto shpërblesht e ka lagjën dhe uallove, se pa vija e që veç me fitu. Kjo, pastaj, pa dëshim se nuk është asë për më livdu, asë për më shpërbli, asë për me garantu shtim asë korë gjopëtën. E pa ajë ka vizatu vijat, për ty, edhe për mu, jo për te. Prandaj respektoj vija që i ka vendosë Allahu Gjellalu hopëtën. Ashtë kak pishkaqeve kryesore që silin pasojnë furnizimit, rritjes e riskut, edhe numerikisht, por edhe në rafën e përfitimit dhe vazhdimësi se përfitimit në pafundësi eftën.
ai që fiton mrena vijave, të ndërruzër, dhe ai që i respekton këto shkaqe, për me fitu, fitimi i ti, kur nuk del për dorës tjetën, gjithë mund, edhe kur vdes, ai e merë me vete. Thoj njerës nuk ki mundësi me marë pasun me vete, jo ki mundësi ove, kejt e merë me vete. Nëse me qëto shkaqe e lipon, pa këto shkaqe, kejt e len qëto, thëm. Apo dënë me marë, apo dënë me lonë, që në po ki që hëve? Nëse fiton njerës vijave, së në merë, së së në gjithë. Apo, ma dje dhe ka me denu për këtë punë. E ke fitu më rëna vijave, që shka thonë aj? Ki me dekë në varë me veti, ki me marë, thëm. Në figalëm. Ski me marë parët, që aje letër zvynë, apë mërër. Aje s'ka jo veqë në dunja, se vëllë, aje zvynë. Por ki me marë shpëblimin e soj, që është ma i rëndësishëm, dvynë ma tutje. Se me pare, me euro, su mblenë në ahiret, thëm. Me seva mblenë, thëm. Apo, do në to ka e gjenit nuk blet me pare. Krejt dunjan me epa, Allah s'ta epa, thëm. Absolutisht, as me këqyrë s'ta epa, thëm. Mirë po, nëse i konverton parët të dunjas në valutën e quajtur sevap, blenë qatë duks në ahiret, thëm. Apo, një njëri që ka, përshamë më përmën njëri, shkën me një venë, caktumë, ku du koftë? A ka pare, mi po se ka valutën e që ti venë, thëm. Ku du që shkën? Jo, në, stronim kësi pare, thëm. Stronim kësi pare, do bu këta. Po që sa pare, mund më gazu numëra shumë, po di java. Se spronot valuta, thëm. Apo, duhesh me konvertu në valutën që e prënën, a i venë. E tani me valutë ty në blenë. A shkon që shtu në dunja? Po, e në herat e që shtu apë. Kejt qka ki, kejt qka ti kajpë Allahu, konvertaj. Apo, konvertaj, kthej në valut në quajtur, thawab, eqër. Qështu i ka thonë Allahu valutës ahiretit, eqër. Shsevab, shëblim, kthej në ta. Qka dush blin në herat e dhëmë? Blin parcella, gjenetit, mundësi me po Allahu në gjellewala, me taku pegamberin, kejt tani ki mundësi eftë. Me qka? Me valut në quajtur, eqër. Sevab, apo. Prandaj, kushtu aqe si merë me veti, kejti merë me veti, nëse din me i konvertu para koha, pëtëm. Para se me i skadu a fati, kësaj dunjas. Se kër i skadu a fati, njëtë a një thotë, ja Arab, kejt për t'jape. Ti këna marë ato, të së një jape, se që në tujet mu. Si të dirsh për dunjas, së janë më tujet. I ka marë dikush masteje që u metë, a i merë, a i vendos për to tani. Jo ti. Prandaj, bëm marveshe me Allah në gjellë ora, para se me dalë. Konvertaj, apëm. Nazim kur këna me dalë, që ata sa ma herët ma mirë, apo e kitë garantu me vazhdimësin e pasunisë edhe në herët. Andaj, takua, sebep, për i shkaqeve që, me tu rritë furnizimi, me përfitun nga furnizimi, ma dje, kur mas më të do furnizimi, kur.